Shikues, është koha tani që të lidhemi drejt për drejt me Tiranë në këto minuta të fundit të programit. Do të jemi në një komunikim të drejt për drejt me Maksi Ramën, i cili është gazetar dhe do na tregoj pak për manifestimin që ka pasur sot në gjithë Shqipërinë me rastin e ditës së verës. Përshëndetje nga Prishtina. Mirëmbrëma nga Tirana. Përshëndetje, ne tham, ju në Shqipëri e keni ditën e verës, ndoshta është ide për neve në Kosovë ta bëjmë ditën e pranverës. Se di që ja kaloni shumë mirë për ditë verës andej. Na trego kështu për atmosferën në Tiranë. Me thënë të drejtën është e vërtet, se jo mos të kthehet në një lloj traditë edhe në Kosovë, pasi tashmë për shumë vite është Tirana çdo 14 mars, por e gjithë qytetet e Shqipërisë, por Tirana veçanërisht dhe Elbasan janë dy kryeqendrat e festimeve të ditës së verës. Duhet thënë, unë gjatë gjithë ditës sot kam raportuar për festimet, ka qenë një atmosferë jashtëzakonshme nga mëngjesi dhe deri në mbrëmje, por gjatë ditës për shkak se ka patur familjarë të shumë dhe për rrugët e kryeqytetit, duke nisur nga sheshi Skënderbej, ku ne jemi në këto momente, ka patur një atmosferë festive të jashtëzakonshme, me panajire të ndryshme për çdo grup mosh, por përgjatë gjithë bulevardit dëshmorët e kombit në kryeqytetin shqiptar, ka patur organizime të shumta, kanë qenë mbi 34 aktivitete kulturore, artistike, sportive, por ka patur edhe panajire të artizanëve të shumë, të sikurse edhe të ushqimeve bio të zonës së kryeqytetit, por jo vetëm. Dhe në fakt nuk e dini se ju jeni të informuar, por dy nga karakteristikat e ditës së verës që janë çdo 14 mars është mbëlsira e ballokumes dhe është veroria. Veroria, kjo që unë kam në dorë, në fakt që kam vendosur gjatë ditës së sotme, nuk e dini se duket në këto momente dhe është një simbolik që tregon që ka ardhur, po themi po ndryshon stinet, pra bëjmë një kalim të stinëve nga dimri në stinën e pranverës dhe më pas të verës, pra çka do thotë se është një lloj simbolike që sjell edhe fat, dhe këto dyja janë, po themi, simbolikat e ditës së verës në kryeqytet. Pavarësisht se ne ndoshta nuk është se kemi në traditën tonë, nuk është se kemi festuar, por megjithatë jo rallëherë kemi shfrytzuar dhe ne që të vim enkas për të bërë pjesë e këtyre aktiviteteve, edhe një vizitë në Shqipëri pikërisht më datën 14 mars. Ne dim që çdo vit aktivitetet janë nga më të shumta, njerëzit janë në rrugë duke festuar, dikush me gatesat e tyre, dikush me muzikë dhe duket që edhe sot po ashtu ka qenë. Ke vështirësitë më dëgjosh? Maksi, po më dëgjon? Duket se na ka humbur komunikimim, duket që nuk e kemi më në komunikim të drejtë për drejtë. Maksi, po më dëgjon tash? Më dëgjon? Fatkeqësisht duket se jo, në qoftë se mundemi provojmë edhe një herë shpejt e shpejt regjia edhe për pak minuta sa na ka mbet. Si kam provu asnjë herë ato ballokume edhe pse janë duken që janë shumë të shishme edhe fakti që ka kaq shumë interesim për to e bën që padyshim të jetë e shishme. Duket se e rikthyem edhe një herë edhe shpresoj na dëgjon tani. Po, tani ju të gjithë shumë. Një shumë. Po thoja që pavarësisht që ndoshta nuk e kemi në traditën tonë, ne jemi munduar dhe jo rallëherë ka ndodhë që ne nga Kosova të vinim ekstra për këtë ditë edhe për të bërë pjesë e këtyre manifestimeve në cilat bëhem pjesë gjenerata nga më të ndryshmet. Besoj kështu ka qenë edhe sot, ndërku i kemi disa fotografi që na ilustrojnë pak disa prej aktiviteteve që kanë qenë në gjithë teritorin e Shqipërisë. Është vërtet, në fakt, sot nuk kanë qenë vetëm qytetarë të kufirit brenda Shqipërisë, ka patur shumë edhe nga trevat shqipolse, të gjithë, po themi, ka patur nga shqiptarë të Kosovës, të Malit Zi, Maqedonisë, Luginës Preshevës, po ka patur shumë të cilët janë drejtuar kur qytetit shqiptar, pasi të gjithë ata që kanë njohuri për ditën e verës, tashmë e dinë se me 14 mars çdo vit kalohet shumë bukur, aq më tepër që në fakt duhet thënë që ditën e sotme edhe moti ka qenë shumë i favorshëm, pasi në Tiranë ka patur dhe kryesisht në Shqipëri ka patur temperatura që kanë shkuar deri në 22 gradë dhe ka qenë tipike një ditë vere, mund të themi, pasi kanë qenë fëmijë të shumë, familjarë të shumë, të cilët kanë dalur për të festuar, për të kaluar një ditë ndryshe, pasi është festë kombëtare dhe në Shqipëri të gjitha shkollat dhe institucionet shtetërore janë të mbyllur, pra për të kaluar kështu një ditë verore shumë të bukur. Dhe duhet thënë që në Tiranë, pastaj nuk kanë munguar edhe turistët e shumë, turistë të huaj, të cilët në fakt janë shumë kurioz teksa shohin këtë lloj feste dhe sidomos ëmbëlsirën ballokumen që është tradicionale tashmë dhe gjendet kudo nëpër rrugët e kryeqytetit shqiptar. Mirë, çfarë ka mbrëmja kështu?
Na drego sonde mbrëmje, ka aktivitete? Po, sonte janë kryesisht janë aktivitete për të rinë dhe të rejat, ku do ketë muzikë dhe performime nga artistët më në zë shqiptar në disa pika të kryeqytetit, sikurse pra do jenë përgjithsisht edhe DJ të famshëm, të cilët do të luajnë deri në mesnatë, pasi për shkak të festimeve dhe disa nga rrugët e kryeqytetit shqiptar të Tiranës kanë qenë të bllokuara në mënyrë që gjithçka të shkojë ashtu sipas planit të bashkisë së kryeqytetit. Dhe ndërsa nëse i referohemi sheshit Skënderbej, ku ne ndodhemi tani gjatë disa ditësh, ka patur fluks të jashtëzakonshëm, por tashmë është disi më i qetë në këtë moment që flasim, pasi aktivitetet janë spostuara në zonën pranë liçenit artificial të kryeqytetit. Mirë shumë. Po, krejt për funda, më na tregon cila është simbolika kryesore e ditës së verës? Pse festohet? Në fakt, dita e verës tashmë prej shumë vitesh është një fest pagane e cila festohet në kryeqytetin shqiptar, por edhe në mbar Shqipërinë. Mund të themi, por Tirana dhe Elbasani janë, si më thonë, dy nga qendrat kryesore të kësaj feste dhe është një fest pagane e cila simbolizon kalimin nga gadimi në pranverë, që ka do thotë që natyra për të rihet, por ka edhe një simbolik, pra që nëse referohemi verores që unë kam të vendosur në dorë, në fakt, simbolika saj është që vendoset ditën e verës, pra është një pe i kushtë e i bardhë, i kryqëzuar së bashku dhe vendoset në formë bazilyku, dhe simbolizon pra ardhin e pranverës, pra një stinë e tre, një lloj rigjallërimi që ndodh njeriu, natyrës, por edhe një lloj rigjallërimi shpirtëror. Dhe veroria ka këtë simbolik që në momentin që shen një dallëndyshe të parë që shef që dije që dallëndyshët pak në Shqipëri vinë në fillimin e pranverës, mund ta heqësh dhe ta vendosësh në një pemë, që do thotë që sjell edhe një lloj mbarësie për gjatë gjithë vitit në vazhdim. Mirë, Max, ne të falenderojmë edhe ja kalon një sa më mirë atje. Faleminderit, kënaqësi, ju përshëndet. Faleminderit, kënaqësia është jona. Faleminderit shumë edhe të përshëndesim nga Prishtina, njëherë ashtu po përshëndesim edhe të gjithë shikuesit që edhe sot ishit me ne, duke ju lënë takimin e radhës si rëndom, nesër në të njëjtën kohë në orën 18 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ju vazhdoni të qëndroni me Radio Televizionin Kosovës, shihemi nesër. Mirupafshim. Natën e mirë.